kemi parë për sot ishte si një ftesë e hapur për të udhëtuar drejt bregdetit. Ju ftoj të shkojmë bashkë në vendin e pushimeve të ëndrave, këtu në Shqipëri, fare pranë, në Gjirin e Lalzit, në Melia Resort, ku do të kemi disa takime shumë të veçanta. Përshëndetje, punë të mbarë. Ekziston një vend në Shqipëri ku deti është shumë i pastër dhe qetësia e pushimeve mbetet mbreslënëse. Ashtu si edhe ju premtova, jam në lokacionin më të kërkuar të Gjirit të Lalzit. Hapësirat e mëdha të japin relaks dhe luksi është komod për të gjithë pushuesit. Ndodhem në resortin më të madh të këtij bregu, e natyrisht në resortin që pret mira pushues për gjatë gjithë sezonit, që këtu është 12 muajt e vitit. E kam fjalën për Melia Resort. Pikërisht në këtë ambient të resortit do të zhvilloj dhe intervistën me një të ftuar speciale dhe do t'ju tregoj disa sekrete të hotelit. Më ndiqni në këtë tur të shijes, dizajnit dhe atmosferës. Do të bisedoj me Ervinin, menaxherin i cili po më pret. Përshëndetje. Bienvenido Amelia. Mirë se erdhët në Melia Durrës. O, sa më pëlqeu kjo përshëndetje. Faleminderit shumë. Mirë se ju gjej punë të mbar. Edhe faleminderit shumë që gjeni kohë në këtë periudhë të vitit, që duhet të thënë është periudha më e bukur, por edhe më e ngarkuara sepse jemi në pikun e sezonit turistik. Tash kënaqësia jonë t'ju kemi këtu dhe mund të shohim këtë xhevajër të radhë. Do të bëjmë një tur në Melia Resort, do të shohim disa nga ambientet, do të kuptojmë më tepër për këtë strukturë, por edhe për turistët që me sa shoh janë të shumtë. Patjetër, bashkë mund të vizitojmë gjithë hoteli. Nga cilat komsi janë kryesisht turistët që zgjedhin Melia Resort? Kryesisht gjatë sezonit veror janë spanjollë dhe portugezë. Gjithashtu ka qenë bashkë me ne që në fillim të hapjes këtij hoteli dhe turistët vendas, Shqipërisë, të Kosovës dhe pjesa lokale e Ballkanit. Kështu që do të dëgjojmë shumë shpesh të flitet spanjisht rreth nesh. Patjetër, janë miks të gjitha gjuhët ndërkombëtare. Melia Resort nuk funksionon vetëm gjatë sezonit veror. Ne jemi të hapur gjatë gjithë periudhës vitit. 12 muaj jemi të hapur, normalisht me kapacitetet ndryshme, por nuk mungon në asnjë moment të gjithë vitit mund të jesh pjesë e Melias. Ne sapo kaluam në hallin kryesor, aty ku jepet edhe mikpritja për të gjithë pushuesit. Patjetër, nga pjesa e hallit mund të shpërndahesh në të gjithë ambientet që ka hoteli, baret, restorantet, kids clubet, sallat e konferencave, pishinat, spa-ja. Gjitha ambientet që kemi këtu mund t'i vizitojnë të dy bashkë. Në krahun tonë të djathtë është recepcioni dhe level. Është një recepcion i cili pret një shtresë klientele e cila ka prioritete pak më të larta dhe kanë facilitetet ndryshme si adult only. Këtu po shoh disa restorante. Në krahun ton të djathtë kemi restorantin italian, i cili ka një menu të ndërtuar italianet, kryesisht pizza, pasta. Ka tre restorante të ndryshme. I pari ishte italiani Casa Nostra. Në krahun ton të djathtë është restoranti kryesor i hotelit Mercado. Është stil tipologjik spanjoll. Po ashtu siç mund ta shikoni dhe bufeja është e hapur, është me vetë shërbime ndërthurur me shërbim a la carte të dyja. Mund t'i gjeni këtu brenda në këtë restorant. Do të kemi mundësinë edhe të shkojmë në kuzhinë, edhe të mësojmë një recetë të veçantë që ju e përgatisni në Melia Resort, që kushdo mund ta gatuaj edhe në shtëpi. Do t'japim një recetë verore, do të jetë spanjolle apo jo? Të dyja kuzhinat i kemi, dhe spanjolle dhe shqiptare, nuk mungon. Gjithmonë ne krenohemi me kuzhinën tonë shqiptare dhe me produktet e vendit që kemi ne. E pëlqejnë turistët këtë kuzhinë? Patjetër që po.
Cilat janë komentet turistët që merrni zakonisht për turistët zakonisht gatime tradicionale shqiptare? Janë të interesuar për kulturën e këtij vendi dhe normalisht ne kemi të ndërthurur këtë kulturë për t'ja për ata mund ta gjejnë brenda në çdo pjesë të hotelit, si në kuzhina, si në shërbim, në çdo gjë. Ndërkohë, teksa ecim në këtë korridor bën përshtypje patjetër edhe arkitektura. Një arkitekturë e cila ka ardhur nga një projekt shumë i madh i brendit botror Melia, e cila është bërë për herë të parë në Shqipëri, është hoteli i parë i kësaj lloji natyre resort me 5 yjet, standardi shumë të lartë, dhe është ekzekutuar 100% e këtij projekti këtu në Melia Durrës. Dhe në anën tonë të majt këtu kemi një bar. Në anën tonë të majt po, është Plaza Bar, është një nga barat më të preferuara e cila ka një tipologji, nëse mund ta shikoni, është si një sheshat e gjithë vendeve të Evropës. Këtë ndjesë si thjesht. Kemi dhe restorantin Mediterran, i cili është një guzhin e ndërthurur po ashtu spanjolle, është një guzhin kryesisht peshku. Të gjithë produktet që mund të gjeni këtu janë me bazë peshku. Nuk mund të mungon të kuzhina mesdetare? Pa diskutim, duke qënë se jemi një vend i cili ka një bregdet shumë të mrekullueshëm, të gjitha produktet që kemi në këtë guzhin dhe në këtë restorant janë të gjitha të vendit tonë, prodhimet detit të fresta. Dhe kjo është fantastike. Pa tjetër që pike fort është kuzhina, gatimet, receta, por në të njëjtën lartësi pa tjetër që është edhe ambienti. Dizajni se cilit për restoranteve është i ndryshëm nga tjetëri. Jemi rikthyer edhe një herë në ambientet e brendshme të resortit për t'i kushtuar kohë dhe vëmendje, një ambienti që ofron shumë për kujdesje për të gjithë pushuesit. Kjo është një pjesë po aq shumë e rëndësishme e hotelit, e cila ka pishinat dimërore, palestrën, trajtimet, saunën, hamamin, jacuzzin. Pra zona spa kuptoj se ofron të gjitha shërbimet elitare dhe më cilësore në Shqipëri. Ka facilitete të ndryshme, si për shembull sauna, jacuzzi, dhomat e kripës, dhomat e relaksit, dhomat e avullit, dhomat e masazhit, të cilat mund t'i bëni dhe brenda në ambientet e brendshme të hotelit, po ashtu dhe të jashtme. Për të kompletuar qëndrimin e pushimit në këtë resort. Kjo është një pjesë e cila shërben shumë jashtë sezonit veror. Është shumë e frekuentuar. Sa e bukur, edhe duket sikur ka një lind të pandërprerë me natyrën që e rrethon. E gjitha siç jemi në pishinën e brendshme, në pishinën e mbyllur të Melia Resort. E gjitha është me ndriçim natyral, mund të shikoni nga të gjitha anët pjesën e lulishtes, po ashtu dhe temperatura është konstante sipas standardit evropian. Gjithashtu kemi edhe pjesë të ndryshme të cilat mund të merrni pije gjatë qëndrimit këtu. Janë dhe bare të cilat ofrojnë pije të ndryshme të cilat të ftuarit mund të konsumojnë gjatë qëndrimit këtu në ambientet e pishinës. Jemi duke shkuar drejt zonës së aktiviteteve të mëdha. Patjetër që po, ne kemi një grup të dedikuar të stafit ton. Merren gjatë gjithë ditës me aktivitete të ndryshme si për të rritur për fëmijë, për gjithë grup moshat, po ashtu edhe në çdo pjesë të hotelit ata ushtrojnë aktivitete të ndryshme. Nëse mund të tregojmë disa prej aktiviteteve në të cilat përfshihen gjatë ditës pushuesit që zgjedhin Melia Resort. Ne kemi një Kids Club të dedikuar për çdo grup mosh, fëmijësh, po ashtu gjatë gjithë ditës bëjmë aktivitete si në natyrë, në pishinë, aqua gym, water sport, volleyball, kemi të gjitha mundësit për të ushtruar çdo lloj aktivitete që klientët kërkojnë. Kuptoj se janë pushuesit familjar ata që zgjedhin kryesisht Melia Resort.
ose struktura dhe infrastruktura është e tillë për të mirëpritur veçanërisht familjarët. Nëse prindi kërkon të jetë të ushtroj aktivitetet e veta me grupin e të rriturve, fëmijët mund t'ja mbajmë ne në kopshin tonë që kemi, normalisht me stafin përkatës që është aty. Pra, teksa prindrit mund të zgjedhin një orë yoga apo një aktivitet që zhvillohet në pishin. Patjetër. Jan profesionistë që kujdesen për fëmijët e tyre gjatë kësaj kohe në Kids Club. Gjatë kësaj vizite bashkë do t'i vizitojmë gjitha ambientet si për të rritur dhe për fëmijë. Faleminderit. Mezi po pres, edhe këtu jemi përballë pishinës kryesore. Patjetër. A është kjo një ndër pishinat më të mëdha në Ballkan? Po, është një nga pishinat më të mëdha në Ballkan, është mbi 150 metra e gjatë. Dhe nuk është e vetmja pishinë. Patjetër, është një nga 7 pishinat që kemi në këtë hotel. Po ku janë të shpërndara pishinat e tjera? Atëherë ne bashkë do t'i vizitojmë. Kemi edhe pishinat për fëmijë, kemi edhe pishinat që janë adult only, pasi dhe të rritur i kërkojnë privatësinë e vet, po ashtu dhe kemi një pishinë shumë private dhe luxury, është The Level. Në këtë pishinë organizohet edhe pjesa më e madhe e aktiviteteve gjatë ditës. Po, aktivitetet janë vetëm aktivitete për të rritur, pasi aktivitetet për fëmijë normalisht janë të përqendruara. Po, janë përqendruar te pishina e fëmijëve. Dhe gjithashtu kemi edhe një kopësht i cili është një playground për fëmijë që mund ta shohim bashkë. Teksa ecim përgjatë pishinës për të shkuar edhe më pranë detit, ka disa bare. Po. Dhe gjithçka që të ofron lehtësirat që të gjithë pushuesit i ëndrrojnë. Bari jon është një bar i cili ka dy lloje shërbimesh. Klienti nëse është brenda në pishinë mund të marrë direkt pijen e tij te pjesa e banakut poshtë, po ashtu dhe nëse është te pjesa e taracës të Cape Nod e merr shërbimin dhe pjesa e lartë. Ne tani do vizitojmë një nga dy rooftope të cilët kemi, janë dy rooftope adult only, të cilët janë dhe bar dhe pishin vetëm për të rritur. Pjesa më e bukur të cilët klientët duan të shofin është perëndimi i diellit më i bukur këtu në qytetin e Durrësit. O, po duhet pa tjetër me një koktejl në dorë të shijojmë perëndimin më të bukur të qytetit të Durrësit dhe ndoshta një ndër perëndimet më të bukura në Shqipëri. Duket që është gjithçka e studuar për qetësinë dhe rehatin maksimale. Edhe ngjyrat e përzgjedhura. Ngjyrat janë të gjitha ngjyra toke. Këtu të ne në mes pishinës në të dyja krahat janë dhomat e hotelit, të cilat janë të një standardi shumë të lartë. Si janë të organizuara dhomat? Dhoma Garden View, të cilat janë me një kopsht të dedikuar të vetin secile për familjet që kërkojnë të kenë dhe fëmijët kokshin e tyre. Dhe përveç tyre? Kemi dhoma të një kategorie normalisht dhe më të lartë, të cilat janë The Level Sea View dhe Level Full View, po ashtu dhe kemi Junior Suite dhe Grand Suite. Të cilat janë në sipërfaqen më të mëdha, ofrojnë disa lehtësira të tjera. Sipërfaqja është shumë e madhe, ato janë të ndërthurura dhomë para dhomë, kanë një salon shumë të madh, po ashtu me minibare dhe shumë ambiente ku mund të rrinë familje goxha të mëdha. Gjithashtu në krahun ton të djathtë kemi edhe dy vila të cilat janë private. Janë vila me një kopsht shumë të madh dhe kanë dy pishina, secila ka pishinën e vet private. Ervin nuk pas ka fund pishina. Pishina fillon në fillim të hotelit dhe na shoqëron gjatë gjithë rrugës deri në fund të hotelit. Dhe këtu do të drejtohemi tek? Te një nga rooftopet i cili ka dhe pishinë dhe bar. Mrekullisht. Në Shqipëri ka edhe një mini kopësht botanik dhe gjendet brënda resortit Melia, në ambientet e brëndshme. Një pjesë e luleve që janë vendosur këtu, janë marrë nga Spanja, janë lule tropikale, po ashtu dhe nga vëndi jo nga Shqipëria, janë vendosur një pjesë e luleve tjera. Për të krijuar një atmosferë që klienti mund t'a gjej po ashtu në pjesën e jashtme të hotelit dhe në pjesën e brëndme të hotelit. Rezistojnë kaq mirë në ambient të brëndshëm. Në cilin kat jemi këtu? Jemi në katin e tretë.
Wow! Ervin, çfarë pamje! Vetëm për kaq mjafton qëndrimi në këtë resort. Pamja është fantastike nga këtu. E mahnitshme, e mahnitshme. Edhe shkrihet kaq bukur, bluja e pishinës, gjelbrimi i pishave, edhe deti, një harmoni fantastike. Duket që është treguar një tjetër vëmendje dhe një tjetër kujdes edhe për çadrat, shezlonët, çdo gjë, akomodimin, bari. Çdo gjë është e kuruar deri në detaj. Këto janë dy pishina të cilat janë vetëm për të rritur, adult only. Dhe nga këtu mund të shohim po ashtu në krahun ton të majt, mund të shohim dhe pishinën e fëmijëve, dy vilat tona private, mund të shohim restorantin dhe level dhe të gjitha ambientet e tjera si altarin për të organizuar dasmat, grepengon, po ashtu mund të kalojmë edhe fushat e futbollit. Wow, çfarë qetësie. Sa bukur të organizuara pra. Ata që janë vetëm të rritur kërkojnë një tjetër lloj qetësie, por edhe privatësie. Ja ku është pishina për familjarët, nuk mungojnë edhe lodrat e lojrat për fëmijët. Në këtë mënyrë i përgjigjen të gjitha shijeve dhe nevojave të secilit pushues. Ne mundohemi t'i plotësojmë çdo kërkesë që klienti mund të ketë gjatë akomodimit të tij. Jemi në pikun e pushimeve, por duke parë ambientet e ndryshme, shoh se asnjëri prej tyre nuk është i mbipopulluar. Duke qenë se sipërfaqja e hotelit dhe gjithë ambientet rreth është shumë e madhe, klientët janë të shpërndarë dhe çdo klient ka qetësinë e vet në ambientin që ai do të rrijë. Kuptoj se duhet jetë një staf shumë i madh që përkujdeset për të gjithë pushuesit. Stafi i cili hoteli jon ka është gjatë gjithë vitit. 12 muaj stafi qëndron bashkë me ne, trajnohet dhe ecën përpara bashkë me standardet e medias. Atëherë, qëndrojmë një moment këtu. Pra kemi një staf të dedikuar i cili qëndron këtu, trajnohet dhe punon për 12 muajt e vitit dhe jo vetëm në sezon. Kjo është arsyeja që ju keni staf të kualifikuar, edhe ndër komentet më pozitive kanë qenë edhe për stafin gjithashtu. Gjatë 12 muajve të vitit, zyra jon e burimeve njerëzore ka një program të dedikuar për stafin në përputhje me politikat e Melias, të cilat ata duhet i ndjekin dhe ne jemi të gati të përgatitur për sezonin veror. Çfarë pamje mbreslënëse, nuk të bëhet të largohesh prej këtu dhe mendoni që momentin më të bukur të ditës që ndrimi në këtë vënd e ka pikërisht në orën e artë, në atë të perëndimit ku mund të shohësh një ndër perëndimet më të bukura ndonjëherë. Kjo është harmonia dhe perfeksioni që mund të ndërtoj njeriu duke respektuar natyren. Vetëm nga kjo pikë mund të perceptosh se sa i madh është Melia Resort. We'll be right back.
Nëse je në një nga pishinat e resortit apo në breg të detit dhe je I përfshirë nga aktivitetet, nuk dëshiron fare që të drekosh apo të hash një darg shumë të bollshme. Është menduar edhe për këtë në Melia Resort. Grab and go, snack dhe kush I thot jo një ëmbëlsire. Përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit. Një ëmbëlsir me pistakio. Faleminderit shumë. Grab and go. Kemi hipur në bagi, e kërkojnë shpesh pushuesit këtë mjet? Për të parë sa më mirë të gjitha ambientet e hotelit, ky është një shërbim I cili ofrohet nga ne gjatë ditës. Ervin sot që ka një ndër ditët më të nxehta të kësaj vere. Na u desh të marrim një nga makinat të cilat përdorin të ftuarit, pasi ambienti jashtëm, lulishtet dhe kopshtet janë shumë të mdhaja. Dhe kemi një ambientet ku Të ftuarit e hotelit mund të shfrytëzojnë aktivitetet si fusha e futbollit, e cila është një standard shumë të madh, ka po ashtu ka brenda aktivitetet e voleybollit dhe tenisit. Ka po shoh që pas ka disa kënde sportive të ndryshme. Edhe të dedikuara. Në Crown Theater, në Crown Diathlonin, është kënd I fëmijëve I cili është në garden I gjithë. Ka aktivitete të ndryshme të cilat mund të bëjnë. Po që nga I madh, që nga shumë I bukur, I pasur dhe sa mirë që fëmijët kanë mundësinë të luajnë në natyrë. Po ashtu kemi edhe një kënd të dedikuar për aktivitetet si yoga, që mund të bëhen gjatë mëngjesit, po ashtu edhe në perëndim të diellit. Sa I këndshëm, kuptoj se gjithë dita ka aktivitete të ndryshme në të cilat mund të përfshihen të gjithë pushuesit dhe për të gjitha shijet e preferencat. Po I afrohemi bregdetit. Shoh se një pjesë e madhe e pushuesve kanë zgjedhur të qëndrojnë në breg të detit. Ju këtu ofroni edhe lehtësira e komoditet e infrastrukturë për ata që dëshirojnë të qëndrojnë për orë të gjata në breg të detit. Dhe në pjesën e plazhit ne po ashtu kemi të dedikuar ambientet të cilat janë bar, restorant. Drejt ne po shkojmë te lojrat e ujit dhe kemi sportet ujore të cilat po ashtu janë pjesë aktiviteteve të hotelit tonë. Dhe janë një pjesë shumë e rëndësishme. Sigurisht, nga këtu ne organizojmë ture të cilat nisen nga hoteli dhe përgjatë gjithë kepit të Rodonit janë ture me skafe, të cilat mundësohen nga hoteli. Po shumë interesante në fakt, duke qenë se pjesa më e madhe e pushuesve janë turistë edhe janë pushues nga vende të ndryshme të botës, që ndrojnë këtu në Melia Resort, por me sa kuptoj e dëshirojnë edhe këtë eksplorimin e zonës. Gjatë gjithë qëndrimit tyre ata mund të lëvizin edhe në qytete të ndryshme të Shqipërisë, sepse janë të interesuar për historinë e këtij vendi dhe kulturat e këtij vendi. Dhe prandaj, gjatë gjithë qëndrimit ata lëvizin 3 herë ose 4 herë në javë në vende të ndryshme. Duke patur eksperiencën e më tepër se sa një viti tashmë, besoj mund t'i klasifikoni pushuesit, turistët, se në cilat periudhat të vitit janë të përqendruar. Pra, fillimi I vitit janë kryesisht shqiptar apo të huaj ata që zgjedhin Melia Resort? Fillimi I pranverës, edhe pse pranvera këtë vit ka qenë praktikisht I verë. Sezoni veror te ne zgjatur shumë. Ne fillojmë në mars me të ftuarit tanë gjerman, të cilët zakonisht qëndrojnë një javë ose dy javë në pushime dhe normalisht gjatë periudhës verore, gjatë sezonit veror, ndryshohen dhe të ftuarit tanë. Në spanjoll, portugez, të ftuar lokal të Shqipërisë, të Kosovës, Maqedonisë, Ballkanit dhe deri në fund të shtatorit është po e njëjta kategori e të ftuarve dhe pastaj po ashtu gjatë periudhës dimrit normalisht rikthehet turistët gjerman, të cilat na shoqërojnë deri në fundin e nëntorit. Ka qenë një zgjedhje e parë me Melia Resort edhe për shqiptarët. Nuk na mungojnë dhe të ftuarit tanë të vendit, të cilët na shoqërojnë gjatë gjithë sezonit dimëror. Le të themi se në periudhën e dimrit ne kemi ambientet të cilat janë mund të shfrytëzojmë brenda si spa, wellness, pishinat e mbyllura, aktivitetet në kopshte të dedikuar për fëmijë dhe deri në momentin që nis sezoni veror prapë.
Kjo është një ndër pjesët më të bukura të bregdetit Adriatik dhe duket se pushuesit po e shijojnë shumë. Ja, tek I shihni janë edhe lojrat e ujit, që janë adrenalina e të gjithë pushimeve të verës. Shihni edhe skafet, të cilat janë zgjedhje e parë për të gjithë pushuesit për të eksploruar zonën. Pra, edhe qëndrojmë, çlodhemi në Meliardës Ort, por edhe shohim ç'ofron të bukur Shqipëria. Ervin, të falenderoj shumë për kohën dhe për këtë tur plot shije në Meliardës Ort. Kënaqësia ishte e jona, jeni të mirë pritur në çdo kohë. Faleminderit shumë dhe uroj të jetë një sezon I shkëlqyer turistik. Faleminderit ju. Edhe pse për ju duhet të them, uroj të jetë një vit I shkëlqyer. Shumë faleminderit. Punë të mbarë. Mirupafshim.